ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Shumë shpejt KQZ do të mblidhet për ta miratuar planin operacional për zgjedhjet në veri, tha sot presidentja Vjosa Osmani. Në Bruxelles duhet të diskutohet vetëm për marrëveshjet e arritura dhe jo për çështjen e dinarit, thon analistët. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky do ta vizitoj Tiranën më 27 shkurt. Sot po mban mot kryesisht i vranës, temperatura më e lartë pritet 14 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e mesditës në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim unë Vera Pelaj, operator në transmitim Fitim Ramaj, redaktori edicionit Fadil Gashi. Presidentja Vjosa Osmani ka folur sot edhe një herë për procesin e peticioneve për shkarkimin e kryetarëve në veri të vendit. Këtë proces Osmani e quajti të drejt legjitime të qytetarëve. Osmani tha se KQZ-ja është duke i proceduar për konfirmim final këto nënshkrime, ndërsa theksoi se në momentin kur të konfirmohen largimet e kryetarëve atje brenda 30 deri 45 ditë, ajo do t'i caktoj zgjedhjet e reja. Jemi duke proceduar me konfirmimin final të këtyre nënshkrimeve dhe besoj shumë shpejt KQZ-ja do të mblidhet për ta miratuar edhe atë që quhet plan operacional, që parashet datat e gjitha procedurave të tjera, përfshir edhe se kur do të mbahet largimi i kryetarëve. Dhe menjëherë pasi të konfirmohen rezultatet e largimit të kryetarëve, të cilat kërkojnë mbi 50% të gjithë trupit votues që të votojnë pro, në qoftë se ndodh një gjë e tillë, do të thotë midis 30 deri 45 ditësh është afati brenda cilit unë si president të caktoj zgjedhjet e reja lokale. Kosova dhe Serbia kanë marrë ftesën për të shkuar në Bruxelles më 27 shkurt që në kuadër të dialogut të diskutojnë te kalimin e problemeve e që sipas Bashkimit Evropian janë shkaktuar me vendime të njëanshme të Kosovës për dinarin. Por analistët në Kosovë thonë se në Bruxelles duhet të diskutohet vetëm për marrëveshjet e arritura dhe se çështja e dinarit është teknike e cila duhet të diskutohet ndërmjet institucioneve përkatëse të të dyja vendeve. Albana Bajrami. Në takimin e paralajmëruar në Bruxelles që pritet të mbahet më 27 shkurt, duhet të diskutohet vetëm për zbatimin e planit franko-gjerman dhe aneksin e Ohrit, e jo për çështjet të tjera teknike që janë çështje të brendshme të Kosovës. Kështu tha për Radio Kosovë njohësi i çështjeve politike Gazmi Raci, i cili theksoi se Bashkimi Evropian duhet të fokusohet tani tek përfundimi i dialogut Kosovë-Serbia të ketë njohje de facto të Kosovës nga ana e Serbisë. Gjithë dimë që në qershor në Bashkimin Evropian do të ketë zgjedhje në Parlamentin Evropian dhe pas asaj periudhe për disa muaj nuk mendoj që do të ketë interesim në Bashkimin Evropian për çështjet e dialogut me Kosovën dhe Serbinë. Andaj koncentrimi në zgjedhjen e planit franko-gjerman në këto muaj të gjithësor do duhet të ishte esenciale. Pres që njoja de facto e Kosovës nga ana e Serbisë të arrijë deri në qershor, ashtu siç e kanë thënë tre liderët e Bashkimit Evropian, kancelari gjerman dhe presidenti francez Nicolas Italiani. Ndërsa analisti Blerin Burjani shpreson të ketë një takim në Bruxelles më 27 shkurt, pasi sipas tij mund të ketë hezitime nga ana e palëve për të shkuar. Edhe ai theksoi se në Bruxelles duhet të diskutohet vetëm në kuadër të agendës së dialogut e që është zbatimi marrëveshjeve drejt normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Nuk mund të jetë një nga temat qendrore, tema e dinarit, por përfaqësi dhe hapësirë gjithmonë duhet jepet, domethënë, temës së dialogut. Dhe ai dialog duhet të provojë këtë vetë, nëse largu do i ka fundi shtatorit një normalizim, një lloj njohje të Serbisë për Kosovën, dhe në anën tjetër të kemi edhe çështjet e tjera të cilat Kosova ka më parësi për të zbatuar, njëri prej atyre që është më i vështirë, më i komplikuar është asociacioni, o ta është më rëndësishëm që këtë ta kemë asme dërshu, pra me shku zoti Vizlimi. Ndërko emisari Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka dhënë sinjale paralajmëruese për hapat që do të bëhen në këtë proces në muajt e ardhshëm. Këtë ai e ka thënë në një shkrim në Twitter, duke bërë të ditur se është takuar të njëjtën në Rom të Italisë me Fabrizio Saggion, këshilltarin e kryeministres Giorgia Meloni dhe zëvendës sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Italisë. Presidentja e vendit Vjosa Osmani në konferencën rajonale parlamentarizmi dhe rezoluta 13-25, perspektivat nga Ballkani Perëndimor, tha se sfidat ndaj paqes dhe sigurisë janë gjithnjë e më të mëdha dhe ato nuk mund të përballohen në mënyrë efektive pa pjesëmarrjen e grave dhe vajzave. Ndërsa krye parlamentari Konjufca theksoi se Kosova është shembull i mirë në përmbushjen e agendave globale të përfshirjes së grave në proceset e paqes dhe të sigurisë.
Mejremet Ajrukaj. Në kuvendin e Kosovës ka nisur punimet konferenca rajonale parlamentarizmi dhe rezoluta 1325 perspektivat nga Ballkani Perëndimor. Presidentja e vendit Vjosa Osmani tha se pjesëmarrja grave në institucione dhe shoqëri është gurthemeli i arritjes së paqes dhe stabilitetit afatgjatë në rajon dhe me gjerë. Osmani tutje theksoi se ka qenë pikrisht roli grave që ka shtyrë përpara në mënyrë vendimtare paqen dhe sigurinë e vendin ton dhe me gjerë. Kjo agjendë na bën thirrje të gjithëve, shteteve, organizatave ndërkombëtare, shoqërisë civile, akademisë dhe sektorit privat që t'i thyejmë barierat sistematike të cilat pengojnë pjesëmarrjen e plot dhe kuptim plot të grave. Kërkom që ne të gjithë së bashku të përballemi dhe të luftojmë stereotipet dhe diskriminimin gjinor të cilat e marginalizojnë zërin dhe kontributin e grave. Ndërkaq kryetari i kuvendit të Kosovës, Glaukon Jufca, tha se Kosova është shembull i mirë në përmbushjen e agjendave globale të përfshirjes së grave në proceset e paqes dhe të sigurisë. Konjufca po ashtu tha se ndon se ka shumë gra të përfshira në politik, numri i tyre është larg nga ai i burrave dhe kjo, siç tha ai, duhet të ndryshohet. Ne sot e kemi një numër të madh të grave të përfshira në politik, edhe në sektorin e drejtësisë e në atët sigurisë, ndonë se numri i tyre është larë nga qenit i barabart me numrin e burrave. Dhe kjo do të ndryshohet. Një tregus i mirë i vendosmërisë tonë politike për të arritur numrin e grave në sektorin e sigurisë nga ona e Parlamentit të Republikës Kosovës është edhe zgjedhja tash së fundit e komisioneres grua parlamentare për forcën e sigurisë së Kosovës. Rezoluta 1325, gratë, paqja dhe siguria, është miratuar me 31 tetor të viti 2000 në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Presidentja Vjosa Osmani gjatë konferencës bëri të ditur gjithashtu se në bashkëpunim me Departamentin Amerikan të Shtetit në Kosovë do të ndërtohet Qendra Rajonale e Ekselencës për Gratë, Paqen dhe sigurin, teksa shtoi se Kosova ka qenë njën nga 4 shtetet e përzgjedhura për këtë qendër. Hapja e kësaj qendre në Kosovë është bërë pjesë strategjisë së SBA-ve për gratë, paqen dhe sigurin, si dhe pjesë e planit kombëtar amerikan të veprimit, tha Osmani. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive, tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Pas ankesave të shumta nga ana e qytetarëve për shkelje të kushteve të kontratave nga operatorët kablor, nga 6 shkurti, qytetarët kanë të drejtë të shkëpusin kontratat me operatorët kablor. Kështu u tha në mbledhjen e Komisionit për Administratë Publike me drejtuesit e Komisionit të Pavarur për Media. Ndërsa në mungesë të materialeve të përkthyera në gjuhën shqipe për vendimin e fundit që ka mundësuar rikthimin e kanaleve të Arena Sport, kjo çështje është shtyrë për mbledhjen e radhës. Ardiana Hajzeri. Komisioni për Administratë Publike ka mbajtur takime drejtuesit e Komisionit të Pavarur për Media dhe përfaqësues të Autoritetit Rregullativ të Komunikimeve Elektronike dhe Postare. Kryetari i Bordit të Autoritetit Rregullativ të Komunikimeve Elektronike dhe Postare Nazim Rahimi ka folur për shkeljen e kushteve të kontratave nga operatorët kablor, pasi me 5 shkurt është miratuar rregulloria e re që flet për shkëputjen e kontratave në rast se ndryshojnë kushtet e kontratës. Në mbledhjen e Bordit të Arkepit kemi miratuar rregulloren e re numër 61 e cila e adreson këtë çështje. Neni për cilin është shumë interes për konsumatorët dhe për ju si deputet, ka të bëjë me çështjen e shkëputjes së kontratave për shërbimet e kombinuara në rast se ndryshojnë kushtet e kontratës. E për ankesat për ndryshim të kanaleve, kryetari i bordit të KPMS Jeto Mehmeti tha se në fillim këtij viti kanë pranuar një numër të madh të ankesave për ndryshim të kanaleve dhe dënimet për shkelje janë bërë bazuar në proporcion me numrin e ankesave dhe përgjegjësinë që kanë pasur ndaj klientëve. Duke qenë se në gjykimin ton dëmi nuk është i njëjtë me këtë të fundit dhe të parin, kemi ardhur në konstatim se edhe gjoba sankcionimi duhet të jetë proporcional. Proporcionaliteti është një mekanizëm të cilin ne e përdorim në vendimarrjen tonë dhe kësaj edhe është bërë edhe ndarja e sankcionimit për të gjithë këta operator. Deputetet e opozitës drejtuan kritika ndaj disa deputetëve të shumicës për ndërhyrje në punën e KPMS dhe kërkuan që KPMS-ja të jetë e pavarur në vendimet e tyre. Ndërkohë dhe zyra e BE-s ditë më parë ka theksuar nevojën e ruajtjes së autonomisë së Komisionit të Pavarur për Media në Kosovë.
Grupi për studime juridike dhe politike si dhe Instituti i Kosovës për politika evropiane prezentuan sot barometrin e reformave evropiane, ku në fokus u tha se është puna e kabinetit qeveritar, përfshir edhe zyra e kryeministrit të Kosovës. Arbëresha Logja Stubla, drejtoresh në GLSP, tha se kjo përpjekje është hapi rëndësishëm drejt rrugës integruese. Barometri ofron një vështrim qartë duke ndihmu në orientimin e politikave edhe veprimeve të institucioneve për me përmirësu performancën si Kosovës e si shtet në implementimin e reformave evropiane. Barometri do të shërbej si një mjet për të thellu bashkëpunimin dhe dialogun midis institucioneve publike, shoqërisë civile por edhe aktorëve tjerë relevant, përfshirë edhe Bashkimin Evropian dhe përfaqësuesit e saj në Kosovë. Në Fakultetin e Edukimit në Universitetin e Prishtinës është përuruar laboratori STEM në edukim i cili do t'ju lehtësoj studentëve studimet praktike. Me këtë rast, rektori i Universitetit të Prishtinës, Qerim Qerimi, tha se inaugurimi i këtij laboratori do të avancoj kushtet për zhvillimin e mësimdhënjes dhe mësimdhënjes për student. Sot është ditë e rëndësishme, jo vetëm pse ne po përurojmë një laborator të ri që avanson kushtet për zhvillimin e procesit të mësimdhënjes e të mësimdhënjes, po për mua është jashtëzakonisht e rëndësishme që ky është investim i vetë universitetit. Është ajo çfarë kanë edhe fakultetet tjera të edukimit në Evropë e vende tjera ku ne aspirojmë, do të thonë modelet që ne po i ndjekim janë absolutisht modele të provuara e të suksesshme. Për herë të parë në shkollat e Kosovës ka filluar vaksinimi kundër human papilloma virusit, vaksin kjo që u jepet vajzave të klasëve të gjashta, me qëllim të mbrojtjes nga kanceri i qafës së mitrës. Institucionet shëndetësore apelojnë të gjithë prindërit pa përjashtim të inkurajojnë vajzat që ta marrin këtë vaksin. Albulena Bytyqi. Alea Ferizi, nxënëse në shkollën fillore Pavarësia në Prishtinë, është vetëm njëra ndër vajzat e klasës së 6 që ka marrë vaksinën kundër human papilloma virusit. Unë vetëm sa e mora vaksinën, kam pasur pak emocione, por e pash që nuk është asgjë. Unë mendoj se kjo vaksinë është e rëndësishme për të marrur, nëse dojmë të kemi një shëndet më të mirë. Vaksina kundër human papilloma virusit është vaksina që mbron vajzat nga kanceri qafës e mitrës dhe është mburoja kryesore kundër mundjeve, kurse parandalon mbi 90% e kancereve të shkaktuara nga HPV. Kështu thonë nga Instituti i Shëndetit Publik të Kosovës. Faik Hoti nga ky institucion thot për Radio Kosovën që procesi i vaksinimit po shkon mbar në shkollat e Kosovës. Procesi ka filluar mbar. Ka filluar në komunën e Prishtinës. Disa komuna tjera e kanë përcaktuar orarin e vaksinimit të vajzave 12 vjeçë në shkolla apo janë përcaktuar më sipër dhe përgjithsisht janë krijuar ato përgatitje që janë nevojshme që nënkuptojnë edhe infrastrukturën edhe sigurimin e dozave dhe informimin e prindërve dhe kujdestarëve ligjor në mënyrë që të arrihet caku që është vaksinimi i 90% të vajzave të moshës 12 vjeçe. Ndërkaq edhe ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka marrë pjesë në fillimin e vaksinimit kundër human papilloma virusit në komunën e Podujeves. Ai apeloi të gjithë prindërit pa përjashtim të inkurajojnë vajzat që të marrin këtë vaksinë. Si që si pas ti, vaksina është e sigur, tetë efikase dhe shumë dobiprurëse për shëndetin e vajzave. Lajme nga bota. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky do të vizitoj Tiranën më 27 shkurt dhe bashkë me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama do të organizojnë samitin e Evropës Juglindore për Ukrainën që mbahet më 28 dhe 29 shkurt. Në vigjilje të vizitës së Zelenskyt në Tiranë u hap një ekspozite veçantë me 50 fotografi e titulluar Ukraina një krim lufte që sjellin dëshmi pamore të agresionit rus mbi popullin Ukrainas. Kosovare Gashi. Me 27 shkurt, presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky do të vizitoj Tiranën. Lajmi u bëj ditur nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili tha se Zelensky do të jetë pjesë e samitit për Ukrainën, që mbahet me 28 dhe 29 shkurt në Tiranë. Njoftimin kryeministri Edi Rama e bëri në qendrën për hapje dhe dialog, ku ishte i pranishëm në ekspozitën me 50 fotografi e titulluar Ukraina një krim lufte. Kjo ekspozit vjen në vigjilje të vizitës së presidentit Zelensky në Tiranë, vizitë e cila në një anë është
bilaterale dhe në anën tjetër është edhe një vizitë e cila do të kulmojë me një samit të vendeve të Evropës Juglindore për Ukrainën, ku do të kemi të ftuar një numër të konsiderueshëm liderësh të kësaj zone të Evropës dhe ku presidenti Zelenski natyrisht është bashkë me ne si bashkorganizator për këtë aktivitet, që në kontekstin e sotëm ka një rëndësi të posaçme. Tha Rama. Rama po ashtu tha se Shqipëria qëndron për krah me Ukrainën, shtet që pothuajse 2 vjet po përballet me pushtimin e paprovokuar që nisi presidenti rus Vladimir Putin. Ende nuk ka detaje se cilët liderët Evropës Juglindore do të jenë pjesë e këtij samiti, ndërsa gjatë vizitës në Ankara të Turqisë, ditë më parë Rama tha se presidenti Turqisë Recep Tayyip Erdogan do t'i drejtohet samitit përmes një video mesazhi. Mbajtjen e këtij samiti Rama e kishte njoftuar me 22 janar gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët në Shkup, ku mori pjesë në një konferencë për planin e rritjes ekonomike të Ballkanit Perëndimor me ndihmën e Bashkimit Evropian. Parashikimi i motit. Në Kosovë sot po mban mot kryesisht i vranët dhe me intervale me diell. Temperatura më lartë e ditës do të arrijë në 14 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmesh në programin e parë të Radio Kosovës. Ju faleminderit për vëmendjen.